vetëm fitim, që ndodhi me burrat në Europë. Jo, të lëndisën të gjithë. Kjo është e vërtetë, ndoshta. Po si është e vërtetë, është tamam e vërtetë. Oj, kemi burra autoritarist, si Orbani. Ndoshta zgjodhën politikat e gabuara. Oj, kemi gra që i bën burrat për tele. Mendoj që zgjodhën politikat e gabuara edhe Macroni dhe Scholz, pa këto janë dy dështimet më të mëdha në Europë. Po këta janë të dy emra më të mëdha. Po sidomos Macroni, sepse Scholzi nuk do ta ndikojë shumë zhvillimin në Parlamentin Evropian dhe në Këshillin e Ardhshëm Evropian. Vetëm një sekond, Hollandën nuk e ndoqa. Është i dyti Gert Wilders, si shumë afër. Pra edhe në Holand, ka një rritje të ekstremit djathtë, po. Ai ishte i pari në zgjedhjet. Ishte edhe në zgjedhjet e para. Ishte i pari para pak muajsh, nuk u bë dot kryeministë me shkak të qeverisë. Po. Por është shumë afër vendit parë. Është gjithashtu e sekletshme shumë. Shikoj, ju pyetët kush do ta drejtojë Europën? Jo kush do ta drejtojë, po ka pasur gjithmonë. Po, në një mënyrë, po. Po themi, po ka qenë Franco Gjerman që kryesisht ka dominuar, po Herrera është afruar Italia në momente të caktuara. Ky është i moment Mitsotakis si Sialo do të drejtojë Europën. Absolutisht. Është i moment delikat, por do të kemi pasur Bashkimin Evropian është një entitet politik shumë i fuqishëm. Është krijuar herët dhe ka mekanizma dhe organizma të fuqishëm që e marrin këmbë. Mjafton të kujtojmë që dalja e Britanisë së Madhe ishte shumë e vështirë dhe gati e pamundur për dalje. Për strukturën evropiane, po flas për leadership. Do të them që po. Do varet gjithçka nga dy gjëra mendoj unë. Nga zgjedhjet e ardhshme në Francë dhe nga zgjedhjet në nëntor në SBA. Këto janë dy pikat themelore që do na bëjnë të kuptojmë. Në Francë kuptoj se nëse fronti kombëtar vjen në pushtet, një pikë pyetje të madhe kemi luftën në Ukrainë për shembull. Po pra, shiko, Bashkimi Evropian ka ata janë shprehur për Ukrainën. Sigurisht shprehur për Ukrainën. Sigurisht e thatë ju, Bashkimi Evropian ka do të dërgojnë armë Ukrainë? Jo. Ata kanë thënë që armët do t'i dërgojnë, mbështetje financiare do të ketë, por trupa nuk dërgojnë, sepse që Macroni shkoi përpara avancoi me idenë trupa. Por këto janë detyruar ta thonë sepse i kanë sulmuar për shkak të fondeve që kanë marrë nga Rusia. Ata kanë marrë goxha fonde. Po, po, kanë marrë shumë fonde dhe në debatin që pati Bardella me Atal, pikërisht kryeministri i Francës Gabriel Atal i thotë unë kuptoj që ju gjendeni në pozicion të vështirë sepse partia juaj kishte nevojë për financa dhe financat u gjetën nga Rusia, dhe Rusia kishte nevojë për një element të vetin brenda politikës së Europian. Po bravoja, e po të sis po pyesin fare se. Për të mbetur tek BE-ja. BE-ja nuk drejtohet nga Parlamenti Evropian. BE-ja drejtohet nga qeveria. Jo, e di, e di atë. Kështu që është shumë e rëndësishme të kuptohet kjo gjë. Prandaj po bëj analizën për qeveritë. Parlamenti Evropian do gjejë një mënyrë, do ndërtojë një komision, mund të jetë von der Leyen sërish, dhe komisioni do jetë pak a shumë në termat e këtij komisioni që është. Por që mund të jetë edhe Tajani. Ndoshta mund të jetë Tajani, po do jetë në këto terma, pra forcat pro-europiane, kryesisht centriste dhe djatha, do jenë shumicë, ndoshta bashkëpunojnë edhe me forca liberale të majta, do ndërtojnë një komision në terma të ishim. Por kjo që ka ndodhur në Francë, dhe ajo në Belgjikë dhe në Holandë, dhe ato dy vende janë vende delikate, do ta ndikojë në mënyrë radikale qasjen e Bashkimit Evropian lidhe me Ukrainën, lidhe me politikën për emigrantët, lidhe me politikën çështje e ambientit. Emigranti, integrimi, diçka për Francën, do të them diçka për Francën. Ka shumë gjasa që Macron ti fitoj këtë zgjedhje. Prap. Edhe ai po luan me këtë ide. Ti fitoj Macron prap, po, marri prap qeverinë, sepse ai kërkon ti duke francezë që zgjedhjet kur bën në Francë, për qeverinë franceze, janë shumë ndryshe nga ato që bën francezët kur zgjedhin për Europën e para. Dhe dyta Franca ka një ligë zgjedhor majoritar me dy raunde, i cili po shohim tabelën e aty, do në formë po pak Francën. Po bëjmë një aritmetik, aty është sërish Pakic Marine Le Pen. Po ti mbledhim gjitha këto këtu, forcat që në raundin e dytë mund të rreshtohen rreth kandidatit Macronit janë sërish më shumë se sa përqindja që mund të marrin kandidatin Le Pen. Edhe Macroni mbi këtë gjë po Macroni mbi këtë gjë po bën një llogari. Është i bast, po. Por mund ta fitoj. Nëse do e hum, do kemi kohabitacion. Sikur se kemi patur me Balaguerin, me Shirakun, edhe me Mitranin. Edhe Mitranin, pra ka patur janë tre deri tani, kjo mund të jetë i katërti. Sigurisht kohabitacionet nuk janë suksesshme. Presidenti francez është shefi i qeverisë ai, nuk është kryeminist i shefi i qeverisë, edhe kur asambleja kombëtare është nga opozita, pra jo kryetari po. Sigurisht presidenti ka 100 mijë mekanizma. Ka, sigon ka fjalën në fund dhe Macroni do gjej 100 mijë mënyra që ta pengoj dhe ta bëj të dështojë qeverisjen e Jordan Bardeles. Pra, mendoj që do ketë një kështu, po themi, reziliencë të fuqishme të këtyre partive, Macronit, CDU-s, CSU-s, Partisë Popullore Spanjolle, Meloni, gjitha bashkë, që do rpinjën të mbajnë, bëjnë në terma që ishte. Zgjedhjen nëntorit në SBA do jenë vendimtare. Në qoftë se ti do fitoj prezidenti Donald Trump, atëherë do kemi një ri entuziazmim, një ri galvanizim në Europë të këtyre formacione politike, dhe do jetë shumë e vështirë pastaj për ta mbajtë Bashkimin Evropian. Dhe Trumpi do t'i japi një dorë. Patyshim, patyshim. Në vizave radikale. Ai e ka thënë me kom e vakt, domthonë, më thon kujtojmë që kush është Tereza May kryeministre. Ai shkoi e tha live Tereza May që unë do doja të ishte Boris Johnson kryeministri dhe jo Juve. Ju jeni mirë, i tha, po s'u më priti Viktor Orbanin e bëri publik pritjen e tij. Pra, fitoria e zgjedhjeve në SBA nga presidenti Donald Trump do t'i japi një tjetër. Një pyetje. Si shpjegohet qëndrimi radikal i Macronit për luftën në Ukrainë?
Sepse Macroni... A e radikalizoi jo prej fillimit luftës. Po, Macroni... A e radikalizoi në fillim të luftës ishte mëj të reqër se lideret e tjerë, shumë më pak se Scholz-i, dhe shkoj në Rusi. Po, jo, në Rusi shkoj në gjithë, dhe Scholz-i... Po, a ishte njëriu më aktiv. Ishte njëriu më aktiv. Tavolinën 8 metrë të gjatë. Qëka, mendoj ti Macroni është një loj profesor se i kësa i loj politike... Kënë të gjithë nga presidenti Biden, nga vetë Macron, që janë dy përstemi lideret e një loj botë që përmërojnë demokracinë. Pra, sot ka një loj përplasë ideologike në botë. Sovranistët dhe demokratët, ose autokratët dhe demokratët, dhe Macroni përpikjet të flasë me këto termë, kështu që a i për konsideron Putinin një rëzik për vëndë baltike, dhe një rëzik për BN, dhe për NATO, dhe një rëzik dhe për stabilitetin, për arkitekturën e sigurisë gjithë Europës. Kështu mendon Macron? Unë mendoj se pjesërisht ka drejt, është këshu, Putini nuk mund t'i besohet asherë, Rusia sigurisht që kërkon t'a shkatroj arkitekturën e sigurisë në Europës, edhe kjo gjithë do t'i fusi zjarën një famënëre. Do ishte e mundur pjesëmarja me trupa? Jo, nuk do ketë pjesëmarja me trupa, besoj që imi shumë herët për t'folë për të gjë, Macron e tha një moment saktuar, po nuk kja që qarë dhe se... Nuk e tha njeri në shtypë. Shuko, Blendi, do t'keni pasu diçka që nga momenti i parë, dresot kanë evoluar shumë gjërat. U tha që zdo ketë tanke, shkuan tanket. U tha që zdo ketë avion, ka avion. Po, këtë të shë dhe Orbanin. U tha që zdo ketë hojzere raketa me rezet mesme, ka raketa me rezet mesme. Tani ka dhe leje për që vuar bënda teritorit. Pra, gjërat po evoluajnë, sepse Ukrajina konsiderohet një farmë në një loj vije e kuqe. Pra, në që fësa i dolejohet ta fitoj atë luft në Ukrajinë, prezidenti Putin, do shikohet si një rëzik për gjithë gjaj që i kemi thënë dhe të në studion të ujë. Që mendoj se dy gjera janë vendimtare, Franca dhe zjedhe nëntorit në Shëbëa. Të tjera janë paka shumë aty ku ishim, pra Gjermania parasisht fitore sa FD-s. Po, së duja, edhe është partit tradicionale i qëndronë.